Të resha tha që një nga profesionet, se më duket sigur, do kjo është e ndaun e dy pjesë, të rinjë të cilët dëgjojnë dhe kategoria dytë janë disa profesione. Ti Adri si DJ, i ndjen këto shqetësimet, këto zilet që bien në një kur ti largohesh nga ambienti i muzikës? Me të drejtën, nuk është se ka një problem, sepse duke qenë sepse një DJ, si një DJ që është profesionist, domethënë, nuk është se mund të ketë probleme me veshët. Shumë shpesh dëgjoj njerëz që thonë vi kufjet se të mbron na muzika. Me të drejtën, nuk është se të mbron kufja na muzika, sepse është njësoj si ato punëtorët që dalin rrugë, domethënë edhe vijnë ato kufjet që bëjnë ato asfaltin, po nuk është mjet që të mbron na muzika, më kupton? Interesante, pra në perceptimin tënd nuk është diçka që të mbron. Jo, nuk është mjet mbrojtës, domethënë, sepse nëse muzika aktuale është muzika aktuale dhe në vesh, nuk po me kufje, domethënë nuk po dëgjon muzikën aktuale, thjesht po dëgjon muzikën e radhës. Nëse do të thuash volumin, ndërsa gjen muzikën e radhës, nuk e ke shumë të lartë. Ato shiko. Kuzjet. Si funksionon, ta kuptojmë gjithë pak më thjesht se sjellje të botës. E kuptoj. Kësaj i fushë po. Domethënë me kufjen, me mjetin e kufjes, domethënë dëgjon muzikën pasardhëse. Ah, okay. Që do të thotë që nëse ti mund t'i mbash edhe akoma më shumë kufjet, mund të shkaktoj akoma më dëmen, nëse i mban akoma, po thjesht neve sa e miksojmë me muzikën që kemi, sa gjen bitin e një muzikën që do shkonte me atë gjë. Se ti dëgjon, nuk është se nuk dëgjon asgjë nëpërmjet atyre kufjeve, dëgjon muzikën tjetër, prandaj. Dëgjoj muzikën pasardhësi që do e miksoj me muzikën aktuale. Prandaj thua ti që nuk duhet e shesit e panevojshme vendosjen e kufjeve, ndërkohë që ka një muzikë. Ndërkohë, doktoresha, në rast se bëjmë të krahasimin me këtë që thot Adri, është më mirë muzika që ai po luan jashtë tyre kufjeve apo muzika e lartë e kufjeve? Nuk është se jam shumë profesioniste, po me sa po e kuptoj, djali do të na tregoj që të ekspozuar më shumë janë ato që po e shijojnë se sa juve. Dhe në fakt me logjikë se volumi i lartë është edhe pjesa e, domethënë, nëse një sistemi lokali të ka boxing këtu afër, edhe ti po performon, edhe i gjatë gjithë kohës duke e pasur boxing këtu, normalisht që... Je ekspozuar. Je. Unë kam shumë shok që e kanë lënë, disi profesioni dhe janë mbi 40 vjeç. Po. Kur kanë qenë tri, nuk e kanë pas të problem, por më vonë i ka dalë këtë problem, e kupton? I është shfaqur problemi të dëgjimit? I është shfaqur problemi të dëgjimit. Do më thënë duhet pasur kryesisht? Çfarë probleme kanë pasur kryesisht me dëgjimin? Thjesht, domethënë kur i flet, nuk është se të kthejnë përgjigje në moment, po duhet t'ja ngresh sik më shumë zonin që të kthejnë përgjigje, e kupton?